Instituti GAP në bashkëpunim organizatën jo qeveritare e Cmandryshe sot organizuan debat me temën diskutimi i zbatimit të ligjeve ndër komuna, ku në këtë konferencë u bë prezantimi i ulumtimit të Institutit GAP i realizuar në 31 komuna në nivelin e zbatueshmërisë së ligjeve, procesin e koordinimit në mes të niveleve qendrore dhe lokale dhe problemet praktike në zbatimin e ligjeve. Ku tëftuar në këtë tryez ishin përfaqësuesit e lartë të gjitha komunave nga rajoni i Prizrenit. Me këtë rast moderimin e ka bërë Fisnik Minci nga organizata jo qeveritare e Cmandryshe, kurse prezantimin e analizës e bëri Bekim Saliu nga Instituti GAP. I pari për zbatimet ligjore që ka bërë komuna e Prizrenit ka folur kryesuesi i kuvendit Kujtim Gashi, duke bërë dhe prezantimin e disa nga ligjet e zbatura që ka bërë deri më tani komuna e Prizrenit. Pra sa arritëm me po nga prezentimi që ho dhe nga ajo që arritëm për të ujë. A shumë e vërtet që komunat kanë problem që zbatim të ligjet, jo pëse s'kanë vëllet, por pëse kanë probleme shumë ta duke përfshi nga resurset njerëzore, teknike dhe financiare. Une dhe ta marrë një shembol që e kom pas s'ko 2 vite dhe që komuna prezent ka pas problem. Të qështja e qendrës historike të Prizrenit. Ju dini që parlamentet e diskusurës kanë zërë një liqë për qendrën historike të Prizrenit. Dhe nga momenti kër është dërë ligji, ministri përkotë se nuk kanë basë një veprim për zbatimin e këtë ligji, sepse ju dini që komuna nuk ka mundësi, nuk ka kapacitet e vetë me zbatu ligje, dhe aty e në kërku disa obligime që do të përbësë komunat, për njëtë e këto obligime që ka adresu komunës, përmes të ligje, vetë ministriti kanë do. Pastaj me diskutime janë paracitur edhe Sali Aslana i kryetari komunës e Thërandës, Ragipi Bega i kryetari komunës e Malisheves, Salim Jenuzi kryetari komunës e Sharit, dhe nën kryetari komunës e Rauvecit Haji Mustafa bashkë me disa drejtor të kësaj komune. Ligje e kërqësit e kërkuj të një taketa sankcione që në përbatuar. Nëse nuk e ka sankcione, gjithmonë ka zbatim vullnetare dhe një mos saktume, edhe mërë me përstatume përgjësi që shumë pak përletzohet dhe përpërtirët dëshimet e ligjeve. Përnohet ma shumë me një pjesë tradicionale, me inercial të kalumës, për jo me një kvalitet për cilës permanent të dëshimet ligje dhe ato zbatimin praktikës. Debati sotëm ka ndryquar disa edhe nga angazhimet që pritet të bëhen e të ardhmen ndër komunat në zbatim të ligjeve e cilat përbëjnë pikrisht komunat e lartë përmendura.